të nderuar qytetar, mundet shumë mirë të kisha përdorë fjalimin e vitit 2013 apo të vitit 2017, sepse në fakt, kur lexon programin e qeverisë, se kam thënë herë tjetër, edhe manuali lavatriqës time është më serios, kam shumë detaj. Lexon, nuk kupton asgjë, dhe është tipikisht karta bianca që kërkon kryeministri. Ka pas të në 2013 dhe 2017. Ju a nxjerr juve për para, ju knaqeni, e votoni, dhe pastaj bën diçka krejt tjetër. Në jetë vlen të themi, gjithsesi, dy fjalë për ato që thuhet në ato program dhe në fakt ato çfarë ka ndodhur në Shqipëri. 25 prill 2021 është një ditë që do të shënohet në historikun e turpit në zgjedhjeve në Shqipëri, sepse në atë datë, më 25 prill, u masakruan të gjitha standardet e zgjedhjeve. Nuk pati zgjedhje të lira të ndershme. Raporti i Odirit është dam ke zezë dhe tundni sa doni ju deklarata ambasadorësh, a këtë doni ju që ju përgëzon për zgjedhjet. Ai raport vërteton që Edi Rama 30 vite pasi rrëzuam riinstaloi shtetin që kontrollon partia, pra partinë shtet. Po ju citoj Odirin. Partia qeverisëse përfitoi avantazhe të rëndësishme nga qenit pushtet, duke përfshirë dhe përmes kontrollit administratave lokale dhe shpërdorimit burimeve administrative. Kjo amplifikua dhe nga mbulimi pozitiv i institucioneve shtetërore në media. Me këtë paragraf e hap raportin Odiri. Më pas, rekomandon me forcë. Shteti duhet garantoj të drejtën për një zgjedhje lirë dhe të fshehtë. Pra cenohet liria dhe sekreti votës. Agjencitë e zbatimit ligj duhet të intensifikojnë përpjekjet për të identifikuar, hetuar dhe ndjekur penalisht rastet e shitbires votës. Është histori e vjetër, ka edhe rekomandime nga Bashkimi Evropian, asgjë s'është bërë. Shqipëria duhet garantojë sigurinë të dhënave personale të qytetarëve. Pra qytetarët as privatësinë e dhënave tyre nuk e kanë. Këto kërkon Odir në rekomandimet e tij. Por pushteti që ju sot po kurorëzoni me këto mandate të palishme, ilegjitime, me cilët ju do t'i jepni mandatin kësaj qeveri për 4 vite të tjera, bazohet pikrisht mbi këto krime zgjedhore. Në 4 vite ju mblidhni para korrupsioni dhe krimi, targetoni qytetarët halexhin, i blini ata me para, i blini me vende pune, i blini me nevoja që ata kanë. Më pas, përdorni çdo instrument tjetër që keni në dispozicion për të bërë presion në përmjet administratës fiskale apo duke përdorur hallin e tyre për të legalizuar pasuri dhe në këtë mënyrë i zhvasni votën. Pra, vota e tyre është e lirë. Këtë thotë Odiri. Asgjë më pak. Në fakt, një konkluzion i tillë është fundi për një parlament. Ju ngritët jo thjesht një sistem kontrolli vote gjatë numrimit, ku në tavolinë e numrimit, numrusit e kontrollojnë votën pavarësisht si është hedhur. Jo, në fakt, ju ngritët një sistem për kontrollin e zgjedhjeve. Më keq se kaq nuk ka. Ju kontrollonit në mënyrë të detajuar çdo qytetar nëpërmjet dhënave tyre i ndoqët nga pas me një sistem patronazhimi që tashmë ka bërë lajm për turp Shqipërisë në përgjithë Evropën. Madje sipas Odirit cënuat dhe sekretin e votës. Kanë përdorur masivisht administratën publike. Ne e lamë rreth 85.000 punonjës, ju e keni çuar 185.000 punonjës. Pra 100.000 i keni futur ju. Partinë e keni punësuar në shtet. Të gjitha këto janë krime zgjedhore që kanë ndodhur gjatë muajve përpara 25 prillit, por SPAK-u dhe prokuroria s'kan bërë asgjë. Zero. Efekti ndalues, parandalues që mund të kishte të gjitha ato ndryshime që kemi bërë ne, duke filluar nga reforma drejtësi, deri tek ndryshimet që u bën në kuadër të reformës zgjedhore, efekti zero. Askujt nuk i duhen statistikat e ndjekjes penale tani. Duheshin përpara, sepse kishte muaj që ndodhin. Nuk i duan askujt. Të dënosh një blerës votash vlen shumë herë më tepër se të dënosh një drejtor të korruptuar apo një mjek. Këta marrin disa qindra apo disa mijëra euro. Të dënosh
ata që blejnë vota do të thotë parandalosh vjedhjen e miliona eurove më pas nga pushteti që është ndërtuar mbi këtë blerje votash. Ja ku erdhëm tek reforma në drejtësi. Flisni për sukses të reformës në drejtësi, është në qytet gjithëve dështimi reformës. 5 vite pasi në këtë sallë parlamentit votuam ndryshimet kushtetuese, të gjithë kanë parë, është një reformë që nuk ngre kokën. U tha, mbahet me intubim. Fakt ashtu është. Herë mbas here detyrohen ambasadorët dalin thonë në një deklaratë. Po ku është? Ja, kemi për shembull si prov deklaratat e SPAK-ut se asnjë nga ministrat nuk është ndjekje penale. E imagjinoni, keni mamus të korrupsionit në qeveri, në qeverinë e re, po keni ish ministra, po aq mamus të korrupsionit, pistoletat e korrupsionit zjerin ende tym në duart e tyre, SPAK-u thot nuk ka gjë. Drejtësia nuk është reform, po drejtësia është vendimet e gjykatave. Drejtësi nuk janë sa shumë ligje gjata bëjmë për reformën drejtësi, po se sa vendime efikase, të shpejta, të drejta, japin gjykatat. Dhe gjithë e dim që gjykatat po mbeten bosh, nuk ka gjyqtar. Prokurorit po mbeten bosh, dhe drejtat atyre që janë proces penal po dhunohen. Pse? Sepse ai procesi i vettingut që keni arkitektuar po shkakton këtë situatë. Po jo vetëm kaq, është një proces i cili po mbetet në mes rrugës për shkak se ju e llogaritët gabim. Po kalon afati kushtetues që e përcaktoi Komisioni i Venecias. Duhet jetë i shkurtër tha. Pretendoni ta zgjasni organe që sipas Komisionit Venecias do të jenë përkohshme dhe me kohë të shkurtër doni ti çoni pafund. Pse se ishit pa zot që ta arkitektonit një reformë drejtësie të thjesht funksionale që të bënte një gjë, të jepte qytetarëve drejtësi të shpejtë me integritet profesionale, pa korrupsion. Dhe këtë ta bonit, kjo ishte detyra. Nuk ishte si të kapnit ju KLG-n, KLP-n, apo të gjithë institucionet tjera dhe të kapnit tani gjyqtarët dhe prokurorët. Nuk ishte kjo detyra. Megjithatë, çmimin e paguajnë qytetarët. Juve vazhdoni, krenoheni me deklarata ambasadorësh, pavarësisht se ata thonë që nuk e kanë parë kurrë një sistem të tillë të çuditshëm drejtësie. Nuk ju a thonë juve. Drejtësi në fakt nuk është SPAK-u, as BKH-ja. Drejtësi është gjykata e posaçme. Ajo që s'duhet ta kap qeveria juaj, sepse pikrisht ju duhet gjykoheni nga gjykata e posaçme. Edi Rama konsumoi mandatin e tij të dytë pa gjykatë kushtetuese. Askush nuk e kontrolloi dot Edi Ramën dhe pasoja janë ligje për persona të caktuar apo shkelje flagrante të kushtetutës, të cilat nuk zhbëhen më. Ne mund ta bëjmë përsëri një gjykatë. Nuk ka përqenë ajo gjykata si dikur sa liberisht si kthente 30 ligje. Edi Rama e vrau gjykatën sapo i ktheu ligjin e tretë. Keni futur tin zisht në ligjin për gjykatën kushtetuese, nen i cili lejon bashkëpunëtorët e sigurimit që të futen në gjykatën kushtetuese. Ky është turp dhe nëpërmjet grupit parlamentar do të kërkoj që ne të sjellim amendamente që të ndalohen ata që janë bashkëpunëtorë të sigurimit apo gjyqtar e prokuror që kanë dënuar për politik. Të përndjekurit politik meritojnë pensione dinjitoze, po aq sa ushtarakët e kohës komunizmit. Thoni, flisni për siguritë pronës. Nëse ka një gjë që është e sigurt, është pasiguria e pronës. Pronarët ta harrojnë që pronën do ta marrin, sa kohë kjo qeveri do të vazhdojë. 8 vjet nuk kanë bërë asgjë, s'kanë asgjë në program. Përsëri, për 4 vite tjera. Për ta mbyllur, Durrësi është qyteti që ka të gjitha ka katalogun e keq qeverisës tuaj. Duke filluar me tërmetin, duke filluar me grabitjen e portit, me ndotjen, me plerat që ju e krijoni vetëm për zhvatur para. Megjithatë, nuk mund zgjatem, do ta kem mundësinë që të flas më gjatë për qytetarët e Durrësit në fjalët e tjera në të ardhmen në parlament,
Po duat sem diçka të fundit. Po vetëm 30 sekonda. Është detyrë jona si opozit që me integritet, me ndërgjegje të pastër, kurajo, pa kompromis, pa asnjë frikë përballë çdo lloj presioni, me demokraci të brendshme, përballi me këtë majorancë ilegjitime. Se vetëm në këtë formë, të dashur kolegë, ne do të arrijmë të rrëzojmë qeverinë e Tiranës. Faleminderit.